Një vajz 19 vjeçare ka lindur një foshnje dhe tani besohet të jetë nëna më e re në Mbretërinë e Bashkuar, shkruajnë mediat e huaja. Vajza mbeti shtatzën në moshën 10 vjeçare, raporton The Sun. Nëna dhe fëmia gëzojnë shëndet të mirë. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Dhe Sani informon se familia e vajzës nuk ia kishte idenë se e bia 10 vjeçare ishte shtatzën. Shërbimet sociale tani po hetojnë rastin për të parë nëse fëmia nuk ishte me të vërtet në dijeni të shtatzanisë. Një i afërm thot se familia është rënditur dhe se ndodhet në gjendje shoku. Deri tani, sipas The Sun, nëna më e re britanike ishte Teresa Middleton, e cila kishte lindur në vitin 2006 në moshën 12 vjeçare.